Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Leonora Jakupi nuk është se komenton shumë ngjarje nga shtëpia më e famshme, por kësaj herë gjërat kanë ndryshuar. Momenti i mbrëmshëm u shoqërua me emocione të forta për Beatrix, nga befasia që i përgatiti vëllai i madh asaj. Siç duket, Leonora pason një miqësi të fortë me familjen e Beatrix dhe ka reaguar pas gjithë atyre emocioneve. Ajo ka zënë një moment në fotografi kur nëna, vëllai dhe Beatrix përqafoheshin me njëri tjetrin dhe ka shkruar shumë dashni në një foto. Ishte moment shumë i bukur, gjë që ka bërë dhe Leonorën të reagojë.